Më gjërësisht ishte 9 janari vitit 2004, kur disa persona, kryesisht nga zona e Shkodrës, sunisën për një jetë më të mirë në brigjit italiane me gomone. Ajo natë, në fakt, e ktheu në tragedi jetën e tyre duke u marrë jetën të paktën 28 personave. Sot, disa prej familjarve janë drejtuar strukturës së posaçme antikorupcion për të kërkuar më shumë hetime në lidhje me këtë ngjarje. Detajet i ka Arman Bajrami, që kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Arman, çfarë konkretisht kërkuan sot familjarët? Rion, familjarët e viktimave të tragjedisë 9 janari 2004, të përfaqësuar nga shoqata e tyre, kanë drejtuar ditës sot me prokurorisë posaçme antikorrupsion për të interesuar, sa i përket kallëzimit të bërë për i tyre lidhur me çështjen e 9 janarit. Ngjarja 17 viteve më parë, sipas tyre, nuk është hetuar plotësisht dhe personat përgjegjës nuk kanë shkuar para drejtësisë. Ata kanë kërkuar fillimisht pra një hetim të plotë të kësaj ngjarje, hetim të plotë të saj dhe dërgim para përgjegjësisë të personave të veshur me pushtet sipas tyre, pasi janë pikrisht persona ish funksionar të policisë së shtetit apo edhe të ministrisë së brendshme që sipas familjarëve të viktimave nuk kanë vepruar si duhet dhe nuk kanë marrë masat e duhura për të shpëtuar familjarët e tyre të mbetur gati 12 milje në det. Dhe ditën e sotme ata janë paraqitur në prokurinë e posaçme SPA, ku kërkesa kryesore e tyre ka qenë mos pushimi i kësaj çështje dhe hetimi i saj nga ana e prokurorëve të SPA. Kjo për faktin se një tjetër kallëzim i bërë për i tyre më herët në SPAK është shpallur mos kompetencë nga SPAK dhe është dërguar për kompetencën në prokurorinë e Vlorës, por familjarët këmbgulin që hetimet e kësaj ngjarje të bëhen nga SPAK dhe jo nga prokuroritë e rrethëve. Njoftoj ndjekim një pjesë nga fjala e dhënë jashtë ambienteve të SPAK nga kryetari i shoqatës së viktimave të 9 janarit. Përfaqësojmë shoqatën e 30 familjeve, të cilët na kanë ndjekur 30 fëmijë në Vlorë atje, 2-3 kilometra afër bregut në Vlonë, në një kohë që ata njerëz atje na i kanë quë një grup i strukturuar kriminal, cilët përmohet nga policia e shtetit. Është e vetmja tragedi, në tëna tragedi që ka ndodhë në Shqipëni, me rënda, për arsye jo në bytë edhe njerëz tjerë, po i vetmi rast të është njerëz njoftuar shteti, e kanë thonë, hajde se përvdestim këtu, jena këtu, edhe kanë folë në telefon me tënë, e ka marrë vesh tën Shqipnia edhe nuk ka krijuar operacioni kërkim shpëtimit për me shpëtuar ata njerëz. Por ata masi e kanë bllokuar vetë gomonin, i kanë lënë aty për më fundos. Edhe nuk u kanë mbas 18 orë. Ishte kjo pra deklarata e pak minutave më parë. Armand ndërkohë ka pasur hetim në lidhje me këtë ngjarje dhe konkluzione prej tij. Erion është vërtet ka pasur në fakt hetim, por personat janë vetëm 5 persona të dënuar deri më tani nga drejtësia shqiptare sa i përket kësaj tragjedie, por për ta rikthyer edhe një herë në vëmendje, do i kujtoja edhe shikuesve që tragjedia 9 janari 2004 është një nga tragjeditë më të mëdha të viteve të Shqipërisë, të tranzicionit. Një gomone 12 metra e gjatë me 36 veta në bord u nis mëngjesin e herët të 9 janarit 2004 drejt brigjeve të Italisë. Nisja e saj u bë nga xhiri i palasës, gjithmonë me destinacion Italinë, dhe gjithë personat në bord ishin kryesisht nga veriu i Shqipërisë dhe pjesa më e madhe e tyre nga Shkodra. Por mbas gati 12 miljesh udhtim në një det shumë të trazuar me dallg 5 deri në 6 metër lartësi, gomonës ju fikën motorët dhe kishte më të pamundur lëvizjen e saj. Edhe të gjendur të pashpresë në mes të detit dhe në një fortunë dhe në një det shumë të trazuar, personat në bord, por edhe vetë skafisën fa kërkuan ndihmën duke telefonuar madje edhe në një televizion në ato kohë, por operacioni i kërkim shpëtimit u bëm shumë orë me vonesë dhe kjo me arsyetimin shtetror të asaj kohë për shkak të detit shumë të trazuar dhe ngjarje që u përcol edhe për shkak të numrit lart viktimave, po me kritika dhe me debat të madh publik sa i përket pra ndihmës dhe efektivitetit shtetror në shmangjen e kësaj tragjedie. Bilanci ishte tragjik, në fakt 28 persona të pajet, nga cilët trupat e 21 prej cilëve janë gjetur, ndërkohë që 7 të tjerë janë
të zhdukur. Dhe kjo ishte edhe kërkesa tjetër e familjarëve të viktimave, të cilët kërkojnë të paktën të kenë një varr për familjarët e tyre. Por deri në këtë moment, drejtësia shqiptare ka vënë para përgjegjësisë dhe ka dënuar, ka dhënë dënimin në fakt një prej cilëve edhe 25 vite burg për një prej skafistëve, por sipas familjarëve nuk është e mjaftueshme pra vetëm dënimet e këtyre 5 personave, pasi rrethi i përgjegjësve për këtë tragjedi është shumë i gjerë sipas tyre, ku përfshihen edhe zyrtarë të lartë të policisë shtetit apo edhe të ministrisë së brendshme, të cilët nuk reaguan dhe nuk vepruan si duhet për të shmangur tragjedinë dhe për të shpëtuar nga vdekja familjarët e tyre. Dhe për këtë shkak ata tashmë i drejtohen SPAK dhe kanë shpresën e tyre tek prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për të zbardhur këtë ngjarje dhe për të vendosur çdo person përgjegjës për të para drejtësisë.